الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ونفرندريم أتى مدرين بتنديم نفالك كم صلوات الله سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم فلو أو إن دروري والله فلو إن دروارا موتر Falu o besimtar, kudo që je, kurdo që vjen koha e namazit, Ramazan dhe jashtë Ramazanit, teravin edhe para teravive farzet. Pse? Falu sepse falja, adhurimi, është ky adhurim që të ndihmon, fitojsh faljen Allahu Dhul Gjelal, fitojsh mëshiren Allahu Dhul Gjelal, të falen gjunahat që i ke bon. Njëri pa gjunahat nuk ka, edhe aj që falet bën gjunahat, edhe ai që sfalet bën gjunahe. Ai që sfalet dhe bën gjunahe, i bën dy gjunahe, edhe mos falin edhe gjunahe tjera. Edhe ai ka më vështirë të kthehet, më vështirë të pendohet, edhe më vështirë ta fiton faljen Allahut. Kurse ky që falet edhe bën gjunahe, është për atyre që Allahu do t'i thonë khalatu amalan salihan wa ukhra sayya. Kan bë përzierje mes punëve të mira siç është namazi dhe tjerave të këqijave që kanë bën. Edhe kështu është një grumbull i madh i njerëzve. Bëjnë punë të mira dhe bëjnë gjunahe, bëjnë ibadete dhe bëjnë gabime. Mirë po, ibadeti si që është namazi, ndihmon besimtarin me fitu falin Allahut dhe rahmetin e ti. Jo rastisht, Allahu Dhul Gjelal, në përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka treguar që kur njeriu bën një gjunah, është sunet, është mirë, që të merë abdest, e t'i falë dy rekate, e të pendohet të Allahu Dhul Gjelal, që quhet namazi i pendimit. Pse e lidhi pendimin me namaz? Sepse namazi është manifestim i përuljes, manifestim i përgjërimit, manifestim i lutjes së sinqert. Ti e more vesh se gabove, kujt i gabove? I gabove madhnisë Allahut, që nuk u desht. Gabimi jo tregon vogëlsinë tënde, tregon se ti je, domethënë, ajo krijesë që gabon dhe nuk mund të jesh i pagabueshëm. Andaj me namaz e manifeston këtë dhe pastaj e të regon pendimin tanë, e bën lutin e pendimit dhe shpreson se Allah ka me ta falë. Andaj, nëse na falemi kër jemi gjallë, atëherë, do më thonë, duat e tona kanë shansë mu pranu. Atëherë edhe, kur të na falin namazin e gjenazës, në momentin e fundit ndarës nga kjo botë, atëherë duaja dhe lutje besimtare, i pranon Allahu dhe na falën gjunahet para se me shku mu llogarit Allahu xhela. Ama ai që sfalet, atëherë çka ka me ndihmu atë me ia fal Allahu gjunahet? Sepse mos falja është për gjunave të mëdha të rrezikshme që rrezikojnë imanin e njeriu. Allahu na bëft për atyre që falën dhe meritojnë faljen Allahu xhel xelal, për atyre që pendohen dhe kërkojnë falje te Allahu, e Allahu na kaplon me mëshirën e tij në këtë muaj të bekuar. E të vazhdojnë kjo mëshirë Allahut vjen të na për shkak të veprave të mira dhe lutjeve tona edhe jashtë Ramazanit. Zoti ju shpëlbof. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.